X Factor i vitit kaluar ka frymzuar shumë konkurrentët për kategorinë e mbi 28 vjeçarëve dhe ja një pjesëmarrje shumë interesante e zotrisë ku që quhet? Bujan Mersini. 39 vjeç, vjen nga Kostivari, Maqedonisë. Çfarë do t'i urojë familja, fëmijët dhe nusja? Urojmë që babi ta kaloj këtë fazë dhe të vazhdojë edhe më tej. Shumë suksese. Forca kategorisë mbi 28 vjeçarëve. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam Bujar Mersini nga Maqedonia, Kosovari. Jam 39 vjeç. Dhe këtu më solli pasioni i madh ndaj muzikës. Çfarë do të këndosh sot? Do të këndoj Hero nga Enrique Iglesias. Okej, Bujar. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. Në fakt, ke një vokal që nuk shkon fare me pamjen tënde, por unë duhet të komplimentoj për këtë prezantim që bërë sot. Unë në fakt, pandi, Bujari nuk po e shikoja fare, thjesht po e dëgjoja. E pashë, po mundoheshi të përshtateshe sa më shumë me Enrique Iglesias, po ishte duke e qarë shumë këngën. Vokali jot mua më pëlqeu dhe ti përcolle emocion. Gjëja më e rëndësishme. Këto të tjerat mua, me thënë vërtetën, nuk ushim interesojnë edhe aq. Por vokalin e ke. Bujan, unë mendoj që e meriton një shans për të qenë pjesë e kësaj garës, duke shpresuar që në të ardhme do të punosh pak në identitetin tënd, edhe shpresoj që do të dëgjojnë ndonjë performancë pak më origjinale nga ti. Andel. Nga unë sot ke një po. Jam shumë kurioze të shoh se çfarë do bësh më tej, Bujar. Po.